Kështu që, kështu që pas asaj, u ngrit i gjithë divani i kuq, ti nuk e fare një me këtë gjë vura në lëvizje gjithë divanin e kuq. Po s'ka kaq rregullsi. Në gjithë mendime, kronologjinë e ngjarjeve, pyetjet, idetë. Do të bëj do të bëj një përmbledhje, do të bëj një përmbledhje e çfarë ka qenë kronologjia e gjëve. Tani dëgjo një përmbledhje që po të bën. U fute në të futa në lojë. Tashi Të lashë të flisje. Mua mos më poshtë gjërat, një, se kjo gjëja nuk më pëlqen. Të lashë të flisje. Nga ty nuk kam dashur asgjë në këmbim. Përveçse Po pra, po s'e ke lënë të thotë një fjalë. Të kisha afër thjesht si shoqe dhe doja dhe kam po. dëshirë kur disa gjëra i ndaj me ty, kaq. Kjo është e gjitha. Po. Mos kujto se kam ndonjë gjë tjetër. Mund të flasim tani? Asnjë lloj interesi nuk kam unë tek ty në lojë këtu. Mund të flasim tani? Tani, Por thjesht doja meqenëse të kam ndjerë afër gjithë kohës që në fillim, doja të të jepja një situatë të ndihmoja dhe kaq. Në qoftë se ti më ke shoqe, do të përfshija. Disa gjëra nuk i bën. Përse? Në qoftë se ti më ke shoqe, disa gjëra nuk i bën. Një. Nuk i bën, po mirë në momentin më deciziv që ndoshta unë kisha nevojë ti s'erdhe. Unë bëra atë gjë aty brenda. E para pas lotëve erdhe pas dy ditësh, Dhe e dyta Lori, kur isha në televotim, ti nuk u afrove asnjë moment, unë kisha nevojë të vije, të vije të rrije afër meje. Jozi apo Rozana. Sepse me këto gjëra nuk bëhet shaka dhe nuk luhet. Jo, ka disa gjëra që këtu në shtëpi nuk mund të luash. Dhe në momentin, në momentin që unë kisha nevojë ti duhet vije Lori, dakord? Unë nuk dua të luras. Dëgjo kush po të flet. Ti po më nxjerr nga vetja. Po të flet njeriu që dje u pyet. Po të nxjerr nga vetja. Po kërkon të më nxjerr se një person që nuk të lë të flasë, më detyron mua, më detyron mua të shëmtohem në këto momente, të bëj një mostër, po pra, të të përgjigjem ty. Ku jam unë edhe nuk dua. Dhe ku jam unë te kjo biseda, sepse jemi me sepse po bën një sjellje që s'po më pëlqen, sjellje e pahijshme. Kemi atëherë ti paske gjetur sebepin, nuk e paske pasur të sinqertë atë marrëdhënie me mua. Me njëra tjetrën do doja shumë. Jo, s'paske pas marrëdhënie të sinqertë Lori, po sepse gjete sebepin dhe u shkëpute. Gjykoje mbasi unë të t'i jap argumentat e mia, gjykoje. Në rregull. Po ça të gjykoj? Ça të gjykoj? Do, do që të bëhem si e çmendur, nuk dua të bëhem si e çmendur. S'du, nuk po du. Sepse dhe dje më shtive të bërtisja, të ulurisja si kafshë. Ku? Ti, dje, edhe prapë dhe ika. Sepse nuk duroja dot, nuk duroj dot veten time të uluras si kafshë. Ke darka? Jo, dje në drekë. Po ke uluritur dhe me Rozanën ti, pse qenka keq aty për të uluritur? Po nuk dua mo, po ti mbaj veten në kontroll vetë.